Përshëndetje, U takuam për sëri në mësimin e geografis për klasën e 12-djetë, ku nëso do flasim për Amerikan, pra si shikojt Amerika, rajoni Amerikës e veriut, në zhvillimet e sotme rajonale dhe globale. Në zhvillimet e sotme rajonale dhe globale, shtetet e bashkuarat Amerikës, dhe Kanadaja paraqiten si shtetet të zhvilluara ekonomikisht janë shtetet të rëndësishme sepse janë pjesë e G7, pra në shtatë shtetet më të industrializuara të botës, ë janë shtetet që kanë kontribut shumë të madh dhe në politikën botërore ndërkombëtare, në organizatat të rëndësishme politike, si që është dajo e shteteve të bashkurat Amerikës, që është e përfshirë dhe në shumë organizma ndërkomtar, dhe roli saj është jashtë zakonisht i malë në ditët e sotme. Por nga pikpamja geografike, një rëndësi shumë të malëve, praktike, kanë edhe krimi i rajoneve funksionale brënda për brënda pra teritorit Amerikës veriut. Krimi i rajoneve funksionale, që janë të shprejura dhe në këtë, në këtë rajon, janë dinamike, ato lua një rol të rëndësishëm në organizimin e zhvillimit të brëndshëm territorial në të gjithë të rajonin Amerikës anglo Amerika e veriut, si një rajon unik, pra si një rajon i tërë, brënda ti ne mund të veqojmë disa në rajone funksionale, ku të gjithë të në rajone janë në të vërtit funksionale, por janë të integruara, por se cila ka specifikat e veta dhe problematikat e veta të cilat të spikasin në drejtimet të ndryshme. Po kush janë në këto rajone? Rajone funksionale, pra në rajone funksionale të cilat të përpshihen bronda rajonit Amerikës Anglo-Saksone. së pari, kemi rajonin, pra që është bërthama kontinentale, ose brezi industrisë së hershme. Rajoni i bërthamës kontinentale ose brezi industrisë së hershme përfshin në pjesën më jugore të liqeneve të më dha dhe një pjesë të rajonit lindor të Amerikës. Do me thënë të shtetet të bashkuat Amerikës, rajoni bërthamës kontinentale dalohet për industrit më të vjetra, që këtu prodhoheshin qeliku, që, që mirguri, por ishin në industri të vjetat të mbështeturat të kë manifakturat, që në zhvillimet e sotme, këto kam paracitur problematikat e veta, duku përshtatur me teknologjit më të reja, duku përshtatur me zhvillimin e, ose me kërkimin e tregjeve të brëndshme, dhe atyret jashme. Por, me gjithë ato, me gjithë se kam paracitur këtu problematika pa rajoni i bërthamës kontinentale, që është rajoni më i vjetër industrial në, këtë, në të gjithë shtetet e në Amerikën e Veriut, ato janë integruar më së miri, duke ma një zhvillim shumë të malë, kote fundit, madje, këtu do të teksojmë që një zhvillim po marin dhe ato të kërkimit shkendësor, duke si dhe krimin e një shtrese shumë të zhvilluar në parqitje e ose në zhvillimin e teknologjive bashkohore dhe moderne në këtë rajon. Pra me gjithse ka qënë vërtama më e vjetër kontinentale, pra e industrive më të vjetra në shtetet e bashkurat Amerikës, në Amerikën, në Anglo-Saxona. Një rajon tjetër është dhe rajoni i Anglisë rre, dhe kjo është një rajon funksional. Rajoni i Anglisë rre ka një... shikojtë si një rajon më vete në raport me rajonit e tira, sepse... Kjo është rajoni që ka pritur uh, imigrantët e parë që kanë ardhur nga Anglia, pra anglosaxone, dhe i ka dhënë shumë identitetit historik dhe kulturor uh, të gjithë Amerikës anglosaxone, duke kryuar pra uh, gjuhën, duke dhënë kontribut të gjuha dhe të kelementët të tjirë kulturor të imigrantëve që i ardhën nga uh, Anglia, pra për e rëtë parë në këtë rajon, pra në Anglinë e erejë. Një rajon tjetër funksional për sëri është rajoni i zonës frankofone kanadeze. Rajoni i zonës frankofone kanadeze përfshinë të gjithë luginën e lumit të Shon Lorenzit. E gjithë lugina e lumit të Shon Lorenzit, që është një rajon i rëndësishëm industrial, këtu kemi shumë të ruajtura elementët të kulturës frankofone, gjë vetëm të gjuhës, por dhe tek modeli i zhvillimit ekonomik, që ajo më bështetet për shumë tek uh, uh, fermat, mund të themi për vreshtat që janë të modelit si pas ati të modelit të frances. Pra ato e shprejim jo vetëm të këgjua pra, por dhe tek modeli ekonomik për gjatë gjithë rajonit të lumit të shënë Lorenzit, pa që është zona frankofone kanadeza. Rajon tjetër funksional është zona bujësore. Zona bujësore ndodhet mi disë hapsirave të maleve shkëmbore dhe të liqeneve të mëdha. Kjo është një zonë e cila përmondet pra për kultivimin e drithave, sepse dhe kushtet klimaterike janë të atila që e mundosën të zhvillim. Një rajon tjetër funksional është dhe brezi i djelit. Brezi i djelit ndodhet në pisën më jugore, duke përfshirë pjesën një gore të këgjiri i Meksikës të gadishu dhe i Floridës, ku kjo zonë, pra brezi i djelit, që ka dhe popullësin më të përzirë, që janë më shumë imigrant të ardhur nga Meksika, dhe janë latin dhe Afrikan. Kjo zonë bështetet më shumë të ekonomia e plantacioneve, si që janë në prodhimet e kalam sheqirit, të lullesë dillit, që kjo rajon të orizit, janë në rajoni që prodhojnë edhe për tregun brëndshëm dhe për ato të jashmen. Pra brezi i djelit është pjesa më jugore e shteteve të bashkurat Amerikës. Rajon tjetër për sëri funksional është zona prondimore jo bregdetare. Zona prondimore jo bregdetare ka hapsiren më të madhe, pra më të madhe geografike, ajo fillon në pjesë më verjore, të kordilireve duke përfshirë malet shkëmbore, Ky rajon është një rajon është mund të themi ndër rajonet më të rëndësishme ekonomike në Amerikën anglosaksone, për faktin se ka pasuri të shumta minerale, metalore, por ka naftën, ka gaz natyror, çmirgurin dhe metale pasurit e shumë ta minerale nuk e ka ndalur, me që i sësh një barirë mund të mendohet për shkat të lartësive të mëdha mbi nivelin e detit, por kjo zonë është këtër një zonë shumë e rëndësishme, sepse këtu ka dhe si përfaqe pyjore të mëdha, ka dhe rezervat të më dha hidrike, duku këtër një zonë shumë e rëndësishme industriale për të gjithë Amerikën anglosaksone. Një rajon tjetër për funksional është edhe pjesa më përëndimore. është pjesa më përëndimore bregdetare që ndodhet në përëndim të maleve shkëmbore bregdetare. Atere, zona bregdetit, pra zona e bregdetit të përëndimor që ndodhet në oqanin pajësor, është një zonë shumë rëndësishme, nuk është se dalohet për pasurit të shumë minerale, si zonë, por është këthyrë në një zonë të rëndësishme industriale së fundmi, duke të rreqyrë dhe shumë imigrantë të ardhur nga vëndet aziatike, kërësisht të ardhur nga Kina, nga Japonia, janë në zhvendosur në këtë rajon, dhe kjo më shumë përmëndet për peshkimin si zonë, por gjithashtu përmëndet dhe për prodhimin e satelitve, ka të zhvilluar industrinë e kinematografisë, si që është Hollywoodi, përmonde dhe për prodhimin e anijeve. Atire, këto janë në rajonet funksionale, të cilat gjënden në rajonin e Amerikës, Anglos, Aksone, pra në zhvillimet e sot me rajonale dhe globale. Ju faleminderit për vëmondjen, shihemi në mësimet e tjera.